është më e rëndësishmja për t'ju kthy normalitetit. Statistikat e thonë këtë, na duhen kaq vaksina dhe ky ritëm i vaksinimit, derisa ne dimë se jemi të fundit në këtë aspekt. Si e para, unë besoj që duhet vlerësohet që jo vaksinimi të jetë i kompletuar, që është fakt, domethënë është në mënyrë reale për të bërë vlerësimin, që të paktën 60% e popullatës të kenë të paktën njërin nga kështu se ka thonë. Po e deklaroj unë kështu, po e them që është e rëndësishme për faktin se edhe administrimi i tillë do të jetë, domethënë do e kërkon kohën e vet edhe fuqinë punëtore. E para, e dyta që Ministria e Shëndetësisë dhe zyra kryeministrit dhe Ministria e Financave kanë qenë në vazhdimsi të angazhuar, edhe pse është një proces tepër i komplikuar dhe që ka edhe elemente që nuk duhet të deklarohen publikisht në raport me konfidencialitetin e kontratave. Por vetë në opozitë, s'është e ka pas këtë durimin për me i dëgju këto konstatimet e qeverisë. Mirë. Qytetarët duan zgjidhje. Keni marrë mbi 50% të votave dhe konstatimet tani i dinë të gjithë, se mjafton Google me këshyrë që është krizë për vaksina. Po, konstatimet i dinë të gjithë, po gjithashtu edhe në kontrata me vaksina tyre nuk i intereson a është qeveria me 50% të votave apo është një qeveri e koalicionit, po e duan një partner me cilin komunikojnë dhe natyrisht në listën e gjatë të shteteve, të cilat edhe shteteve të ndaja apo ju ndodhin nganjëherë të ketë një kthim prapa apo zbrasje në procesin e furnizimit. Dhe fundit ka qenë me AstraZeneca dhe problemet në Indi dhe krizën e madhe atje për arsye se një pjesë e vaksinave prodhohen atje, po flas për nivel botror, jo në raport vetëm me Kosovën. Në raport me Kosovën kanë qenë problemet me uzimin administrativ të trashëguar, ndryshimet që është dashur të bëhen dhe pastaj fillimi e rifillimi i negociatave me një kompani tjetër e cila e mundëson furnizimin me vaksina. Nga ajo se qëfar është komuniku dhe ka deklaru edhe Ministri Shëndetësisë, ai qëndron ende optimist se mund të arrijmë te ky 60%, si edhe kryeministri me gjithë përpjekjet dhe natyrisht edhe me angazhimin me bashkëpunim. Prapë ka thënë 60%, sot e ka përsërit, ka dalë. Po, nuk shifra, do të marrim më shumë vaksina se që kemi marrë në kontingjentin e kaluar dhe kështu. Po, brenda pak ditësh. Domethënë më shumë se sa më shumë një lojë fjalësh se që tha konkretisht se sa vaksina kemi më i marrë dhe kur kemi më i marrë. Ndoshta e ceku brenda pak ditëve dhe kemi marrë më shumë se vaksina se herën e kaluar është e thjesht, pasi kemi ka 10, 24 aty diku. Jo, kemi pas 24000 dhe tash të fundit që kanë ardhë. Dhe të të shifër shumë e vogël për me konsideru sukses me i bo 25.000. Jo, ne tash, në fakt, edhe 25.000 edhe si kur tjene edhe 30.000 e 20.000 nuk është aje që e përmbush aje nevojen. Se ka nevoj për më shumë. Ndërsa duhet këthim të aje që e ceke për raport me kontratën, se duhet, do me thënë, pa e pas ne, si shtetë, të nënshkruar dhe të caktuar kohën e sjelljes së vaksinave, gjithsesi marrjes së tyre, nuk mundemi me pas të qartë parashikimin edhe të procesit. Ajo që ka është tregu se si sistem për funksionon. Me ato pak vaksina që kanë qenë, si sistem ka funksionu edhe në qytetet, do më thonë qendra tjera edhe në Prishtinë. Edhe kjo t'jep tash një farë shpresë që në momentin e fillimit të ardhjes. Po është thënë edhe nga Ministri Vitia në ditën kur është debatu për këtë çështje, që në momentin kur fillojnë të vinë vaksinat nuk do të ndërprehen. Tash mbeten edhe pak ditë të vërtetohet se ky, do më thonë, rradha e dytë e vaksinave bashkohet me të tretën dhe kështu me radhë. A kemi me blenë ai ditë si Kosovë vaksina? Se këto të cilat janë donacion, të gjithë po i dim atë, si themi, dinamikën e tyre të ardhjes dhe impaktin që mund ta kenë në shoqëri që është shumë i vogël. Pasi edhe ato të Bashkimit Evropian po vinë copa copa, derisa të vinë krejt